Ali, você dá sentido agora. Vai,
Hadi tut, tut beni. Var bir at. Lan, lan, lan. Go!
Yürü. Hadi yürü, yürü. Yürü. Hadi. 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 We got there, yeah!
Stogu! Valeu!
Da l'unico futbol, eh? Luri, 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 Nícia, Nícia, Matheus! Olha, Matheus! Chevinho, o Vadia aí, pisa, gente! Tira tudo em onde? Aí, cara!
Vale, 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 vale
Haydi Joseph, haydi Sinan, bak düşe, iyi de ki. Hadi oraya. Abaş, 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 ne, kalk yedin, kalk yedin. Duyun, duyun. Haydi işte o kuva, frova Sinan, gel, çanır diyor Sinan. Franco! Il Franco!
Dica, puto! Tek tek hadi. Yo yo o daşı. Bir posta. Ya bravo. Bir tira. Una posta. Andy, go ahead, go ahead.
I
daj mi je Tashi, daj mi je. Arpjas. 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 Kesh tu la par, kesh tu la par. O David, hajde ke pas David. David, ku i gënë? Po lëna e leta marje, leta marje. Hajde këtu, të rikë këtu. Te, që këtu këtu, rri atje. Tje rritë. Arë, o klesë. O klesë. Ashtë në zetë. I nëzët ashe! O, këtë vita prapë, e! Leo, pësa, që? Elin, Elin! O, Mateo, Mateo! Ti, Mateo, Elin, Elin! Elin! O, pjas, o, ti vjen ke ty, o, pjas! Elin! O, pjas, vjen ke ty! Gati, ta viti janë shore, apro, oba Gjoes, merre Gjoes! Po bikëtën Gjoes! Një, doj, bravo, pas! Ha, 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 ha,
shpenë, o borën, e, o, o sinam, droma të borën, lëna të mrapa, tira të ti, e, din mrapa, rria të e më shtyrë. Elit, rria të e, rria të e, shkën të asonë, shtyrë më mrapa, kuj më po. Puta coi dor. Ó. Ó. Nieva, sumi, ha, ha, calha, sumi. Porta o ti, o li, seria tieta mo de ti, re, para abraço, tia. Jog dura. Nere passou, é cach, maroi. Erdiniani, se kush Erdiniani sot, unë aty kështori delegatë, se të pandinja delegatë, një pjallin vojnë. Ke qenë sot, ke qenë, se qenë, hajtë në një. O Sina, Sina, o Sina, dro marë pjasë, ti që në mrojës. Go for it.
Giulio! Ei, ô Giulio! Tá lá, passa! Ah, vale a pipa, tá lá! É dreno! Você não! Você é massa, nunca tô! Bravo! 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 Bravo!
Thank you.
Let's chop it.